Çfarë thonë sismologët në telefon kam zotin Rapo Ormeni. Përshëndetje zoti Ormeni. Përshëndetje. Ka kaluar një natë e frikshme deri diku, por gjithë ata që e kanë ndier pra tërmetin, u tha që është në 4.3 ballë. Çfarë po ndodh me vendin tonë? Po, mbas tërmetit kryesor të orës 11:01 me magnitud 5.1 Richter, që është një tërmet qyt mesatar. Ky tip tërmeti shoqërohet me mbazgoditje, siç kemi theksuar, dhe deri tani janë regjistruar 5.16 mbazgoditje, nga të cilat 3 prej tyre kanë qenë me magnitud më të 4, siç ka qenë dhe ajo e mbrëmshmja e orës 1:12 minuta. Por natyra e tyre mbazgoditjeve deri tani është e tillë që ato densiteti i tyre vjen duke u zvogëluar. Kuptohet që këto mbazgoditje her pas here do të shoqërohen edhe nga një mbazgoditje që të jetë pak më e madhe se niveli i mbazgoditjeve të tjera. Që do të thotë që nuk jemi të rrezikuar në ditët në vim, mund të parashikojmë një gjë. Jo, normalisht është një aktivitet normal, është një aktivitet në bazë mbazgoditje kryesore që vazhdojnë mbazgoditjet, të cilat vazhdojnë me ditë ose me javë, po kuptohet që numri i tyre vjen duke u zvogëluar. Pra ky është një lajm i mirë, çka do thotë që në ditët në vijim dhe nëse do të ketë tërmete, ato do të jenë pra, le të themi, jo të rrezikshëm. Jo të rrezikshme, siç është ky tërmet i mbrëmshëm për shembull se tre tërmete të tjerë që kanë së magnitudë mbi 4, ja tërmete që vetëm dihen, por nuk kanë efekte dëmtuese. E kuptoj, por pra jemi sërish me fokus apo me epicentër në Durrës. Çfarë karakteristike ka Durrësi? Kurdo? Jemi po në Durrës, pra duket se këto tërmete të këtyre ditëve kanë rënë pra në Durrës, pavarësisht se është transmetuar thuajse i gjithë vendi sepse ka patur edhe në Tiranë, ka patur edhe në rrethe, por epiqendra ka qenë Durrësi. Është më i rrezikuar pra via prioritare në rastin konkret Durrësi, duke qenë se janë kaq tërmete të cilat janë shënuar. Po, via prioritare dhe zona jonike adriatike, via prioritare dhe tipi adriatik është më e rrezikuara dhe në ato ajo që dallohet aty është zona e Durrësit, e cila është në ballin e kontaktit dhe që është një zonë që ka pasur edhe aktivitet historike dhe në të kaluar aty kanë rënë tërmete, bile kanë rënë tërmete me magnitudë mbi 6 Richter, kanë rënë rreth 6 tërmete që nga viti 1273 që është tërmeti më i madh me magnitudë 6.6 Richter dhe deri në shekullin e kaluar në dhjetor të 1926 ka rënë një tërmet me magnitudë 6 Richter dhe intensitet me epiqendër 9 ball, ka shkaktuar dëme të konsiderueshme në qytetin e Durrësit dhe Shijavës. Faleminderit zoti Ormeni, le ta marrim këtë si një mesazh pozitiv, pak të mos ketë panik, duke qenë se ju deklaroni pra se nuk jemi të rrezikuar dhe nëse do të ketë pra të tjera tërmete, ato nuk do të jenë të fuqishme. Faleminderit. Ju uroj një ditë të mbarë. Ishim me Rapo Ormenin, sismolog.